Krijimi strukturave operacionale pranë çdo bashkie është një detyrë imediat, aktualisht si forca operacionale profesioniste në nivel vendor, funksionojnë vetëm punonjësit e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi. Krijimi i këtyre strukturave në bashkëveprim edhe me organizata jo qeveritare, si kryqi kuq, qendrat vullnetare dhe emergjencave civile, apo organizata të tjera, do të shtonte më shumë mundësinë për një reagim të shpejtë dhe konkret. Ne tani jemi në sezon dhe natyrisht do përqendrohemi më tepër te menaxhimi i pasojave, sepse nuk është se kemi kohë sot të flasim për shkakun, pra për parandalimin e përmbytjeve. Por gjithsesi investimet edhe puna e përbashkët për të reduktuar riskun në afat gjatë përmes investimeve dhe punës të koordinuar duhet të jetë një paralele që duhet na shoqërojë vazhdimisht. Sistemi i ringritur ose i rishikuar, le të themi sot për sot, është një agjenci kombëtare mbrojtje civile, e cila funksionon pranë dhe nën varësinë e Ministrisë së Mbrojtjes, që është autoriteti që koordinon të gjitha forcat, të gjitha institucionet që kanë një rol për të luajtur në përballimin e emergjencave. Ajo që nuk duhet të ndodhë në të ardhmen është që një bashki e caktuar, duke menduar se sa do të agravojë një emergjencë, do të vinë ata të emergjencave të Tiranës, do futet ushtria, do ta zgjidh punën, të flerë gjumë. Kjo nuk na bën mirë as ju, jo e jo, që jeni përgjegjës për të kontrolluar dhe mbrojtur komunitetet tuaja, po edhe ne pastaj na bëhet shumë e vështirë për të neutralizuar një emergjencë. Pra në rast se kemi një reagim të hershëm, duke vënë në funksion edhe reagusit, edhe komunitetin, i cili duhet të ndërgjegjësohet për të lajmëruar në mënyrë që të parandalojmë sa më hershëm emergjencën, në rast se kjo nuk ndodh, pastaj përmasa mund të jetë aq e madhe saqë edhe gjithë forca jonë armatosur, gjithë mjetet tona apo të institucioneve të tjera mund të mos mjaftojnë. Sa i përket buxhetit, jemi ende në projekt buxhet, pra buxheti është hartuar, është duke u diskutuar në komisione dhe do të jetë së shpejti në parlament, duke mbajtur rezervën e ndonjë ndryshimi që mund të ndodhë gjatë komisioneve, besoj që jo. Shifrat pak a shumë janë këto, ne kemi këtë vit rreth 2.1 miliard, pra le të themi më shumë se 20 milion dollar, thënë thjesht buxhet për emergjenca civile, e cila do të ndahet në mes, pra 1.1 miliard, do të thotë 11 milion dollar, do të jetë si transfer e kushtëzuar për bashkitë. 600 milion, pra 6 milion dollar, do të transferohen drejt për së drejti në buxhetet tuaja nga Ministria e Financave përmes Ministrisë së Mbrojtjes. Pra Ministria e Mbrojtjes në bashkëpunim me Ministrinë e Financave do të bëjë alokimin e 600 milionshit për çdo bashki. Kemi edhe një risi tjetër, 800 milion, më shumë se 800 milion lek, pra rreth 8 milion dollar, fond për investime e parandalimit të emergjencave civile. Që ky të jetë një fond, pra një fond ku bashkit aplikojnë me projekte, duke ju përmbajtur drejtimeve të fondit, pra linjës, kushtit të këtij fondi investimesh, një komitet që do të ngrihet për këtë qëllim do të bëjë për zgjedhjen e projekteve që kombinojnë më mirë riskun me performancën edhe me hartimin e projektit. Nga bilancit e tyre, duhet financiarët bashkëpunës së shkrybjen që e para të buxhetit, pavarësisht nga të tjera, ato të tjera. U do thoja, aja është bashkëpunimi dhe mbështetja me sinjet. Nëse kanë pra të buxhet, i do të 600 nga të reja. Për të përmirësuar gjithë bashkëpunimin edhe mbështetje me fonde, në lidhje me emergjencat civile, nga Ministria, nga Agjencia e Drejtë të Bashkimit. Faktë e pasi një të qetë sa i ka bazjarëve, dhe kjo besoj në kjo është normale dhe edhe shdo ministri një dhe gjërë. Ne do të mërë një grup të caktuar. Zotin Qako, strukturimi unë si shëndetësi, kam një numër të emergjencë civile një celular.